Emisioni i përputhan si çdo vit për disa personazhe që kanë një sukses shumë i madh, kurse për disa jo. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Ndërsa për ish konkurrentin Bajo, mund të themi se ishte një sukses, jo nga ana e dashurisë, pasi ai doli vetëm, por me daljen nga emisioni, ai publikoi këngën e tij, gjë tipike e përputhasve. Por së fundi, Bajo na tregoi që ka sukses dhe në dashuri, kur duket shumë i përputhur me një bukuroshe. Ata gjendën të dy në buzë të detit duke shijuar pushimet. Nuk e dim kush është ajo, por do ju njoftojmë sa ta zbulojmë.